Kreu i komunitetit musliman në Shqipëri, Bujar Spahiu, ka uruar të gjithë besimtarët dhe shqiptarët kudo që ndodhen me rastin e festës Fitr Bayramit. Në mesazhin e tij Spahiu shprehet se Fitr Bayrami kur urzon sakrificën e bërë nga besimtarët të cilët agjëruan gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur besimtar musliman dhe shqiptar kudo që ndodheni. Më lejoni t'ju uroj nga zemra gëzuar Fitr Bayramin. Pas muaj të Ramazanit, muaj ku ndolidhen përkushtimi e sakrifica, muaj në të cilin qenia jonë u shkëput nga përditshmëria materiale e muajve të tjerë, nesër të gjithë besimtarët musliman festojnë Fitr Bayramin. Festën që kurorëzon sakrificën e këtij muaji, dhe siç na ka premtuar Zoti Gjeleshanehu në Kur'anin Famëlart, pas vështërsisë vjen lehtësimi. Bayrami është fest që përjetohet në çdo zemër e në çdo vatër. Urojmë që sikurse në këtë ditë, kur ata që kanë më shumë japin për nevojtarët zekatin, t'i gjendemi për herë pranë të varfërve dhe të angazhohemi për ditë për një shoqëri të drejtë e solidare. Sakrifica dhe devotshmëria e muajit Ramazanit duhet të jetë shembull i angazhimit ton për adhurimin e Zotit të gjithësisë. Kurse solidariteti dhe dashuria që e karakterizojnë festën e Fitr Bayramit të jenë vlera të përhershme të shoqërisë dhe mbarë njerëzimit. Motra dhe vlezër, i lutem Zotit të na ketë pranuar këtë sakrificë, të na ketë falur gjunahet, të ketë shtuar begatin, paqen dhe mëshirën e tij të pakufishme mbi çdo zemër e cila ka sakrifikuar në emër të Zotit. I lutem Zotit të mëshiroj të gjithë të dashurit tanë që nuk jetojnë më, t'u jap shërim dhe t'u lehtësoj dhimbjen çdo të smuri. Për më të varfrit dhe nevojtarët e shoqërisë tonë, o Zot, largoju abarrën e rëndë dhe shtrëngimin që sjell skamje. I lutemi Zotit për kombin tonë, për rinin, për mësuesit, mjekët, policët, ushtarakët dhe gjithë secilin që punon për sigurinë, mirëqenjen dhe prosperitetin e vendit ton. Edhe një herë ju uroj gëzuar Fitr Bayramin me urimet më të përzemërta në emrin tim personal dhe të komunitetit musliman të Shqipërisë. Kandidati për kryetar të Bashkisë së Tiranës i zgjedhur nga koalicioni Bashk Fitojmë në vazhdim të takimeve qytetare në kryeqytet ka zhvilluar një takim në sheshin Skënderbej. Belind Skëlliçi ka folur për projektin e nënkalimit në këtë shesh që është njëri prej 5 prioriteteve të Skëlliçit për Tiranën. Jemi këtu sot në sheshin Skënderbej për të prezantuar premtimin e dytë në fakt madhor që ka të bëjë me kryeqytetin dhe me zbutjen e trafikut në kryeqytet. Ndërtimin e tunelit nën toksor, nën këtë shesh, që do të lidh bulevardin kryesor dëshmorët e kombit me bulevardin Zogu i parë. Një investim që kërkon vetëm vullnet politik, që kërkon vetëm vendimarrje dhe kurajo për të zgjidhur një problem kyç të qytetit ton, një makth që e kalon çdo ditë shoferët, qytetarët, trafikun e rënduar në zemër Tiranës. Që pikë spari, si pas për logaritjeve tona, i shton çdo muaj për dorusve të mjeteve, për dorusve të makinave, një kosto të shtuar për shkak të pritjes në trafik dhe harxhimit karburantit më shumë, rreth 100.000 lek në muaj, çdo familje që përdor makinën dhe që kalon në unazën e vogël në sheshin Skënderbej, por mbi të gjitha është një problem social, është një problem i cili çdo ditë prek nervat e qytetarëve, krijon ankth, krijon stres, dhe mbi gjitha është një problem i cili nuk ka asnjë qytetar Tiranës që nuk e vuan mbi shpinë. Çdo ditë ne që kalojmë në shesh, çdo ditë ne që kalojmë në qendër, e shohim se si ajri është i ndotur. Çdo ditë ne vizitojmë familjarët tanë, miqtë të afërm, që na thonë se fëmijët astmatik janë me numrin më të lartë në Tiranë. Ne sot kemi numrin më të lartë të fëmijëve astmatik në Europë. Edhe ky është një problem që prek shëndetin e familjeve tona, shëndetin e fëmijëve tanë. Tirana sot është një nga 10 kryeqytetet më të ndotura në Europë, edhe për shkak të trafikut të rënduar, edhe të ajrit të ndotur. Nisma e parë që ne propozuam me transportin urban falas, sigurisht i shërben dhe shfyrjes trafikut. Por kjo që do të bëjmë këtu është një zgjedhje perfekte, me një kosto minimale për të lehtësuar zemrën e Tiranës. Projekti do të nisë me hyrjen në
bulevardin dëshmorët e kombit, prandaj dhe jemi këtu, ne kemi ekspertët, kemi urbanistët që do të flasin për këtë çështje. Unë do t'i shëndroj atij premtimi që kam dhënë që ditën e parë, që unë pas 14 maj do t'jem një administrator i bashkisë Tiranë dhe nuk do t'jem një gjithologë. Do t'le urbanistët bëjnë punën e tyre, inxhinierët bëjnë punën e tyre, juristët, ekonomistët dhe unë sigurisht në bazë të gjithë propozimeve që do të vinë, do të marr vendimarrjen time në dobi të qytetarëve të Tiranës. Por ajo që dua t'ju them, ka ikur koha e show-t, ka ikur koha e gjithologëve, ka ardhur koha e ekspertëve, e profesionistëve. Në një takim të zhvilluar me banorët e njësisë numër 7 në kryeqytet, kandidati i Partisë Socialiste Erjon Veliaj u theksoi se investimet në këtë zonë kanë bërë që vlera e pronës është rritur me të paktën dy fishin e saj. Kemi akoma shumë gjëra për të bërë, po i them të gjithëve, mendoni familje, mos mendoni parti. Mendoni familje, nëse këtu është më pas. Nëse këto pemët, kujtohet kur i mbillni me Aldrinin para 8 vjetësh, Edi që mbolli të tjerat para 20 vjetësh. Në qoftë, po. Tani nëse se gjërat janë bërë më mirë, është më pastër, ka më shumë gjelbrim. Ajo çerdhja kopshti, ajo autobusi që vjen deri në fund fare, nëse gjërat janë bërë dhora leka shkollare. Atë them njerëzve, partia kryesore është familja jote. Nëse familja jote ka punë të mirë, ç'a po duhet ty non grata e spiuni sigurim, ne mua bëta kot. A, në momentin që vjen dhe Saliu me Ilirin dhe thonë çerdhja kopshti shkolla, do ballafaqohemi se ato janë punët. Por ata kishin për të bërë, kishin bërë, po ja futën gjë. Faleminderit shumë. Dëgjoj, nuk e kemi me inat. Edhe fushatën e kemi me pem, me bashki, me vllazëri, me inat. E bëjmë për çevin tonë këtë ose bëjmë për inat tyre? Ju falenderoj shumë. Ju uroj shëndet, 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 mbarësi, mbarësi, mbarësi. Patriot. Sukses, sukses, edhe unë falenderoj. Dhe gjithë të mirat, me krah atleta. Shumë faleminderit. Rofsh, rofsh, rofsh. Grupi sieni. Ç'a bëhet? Si kaluat? A mos i bëj shkon gjërat? Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Baroni këtu? Jeni këtu lagjë? Po. Ç'a thuhet, ç'a po ndodh? Mirë. Mirë po ju shkon gjërat? Po, mirë. Nga jeti? Nga Pogradeci. Nga Pogradeci, po ti? Nga Burreli, po ti? Pogradeci dhe unë. Shumë mirë. Unë dy Pogradec, një Burreli. Studioni me ç'a merrni? Po, jemi studentë mbitin e tretë bachelor për histori. Shumë mirë. E dini që abonia është falas? Po. Me kartën e studentit? Po. Domethënë kur dikush thotë që do bëj falas një gjë që tashmë është falas, ju gajasni sigurisht. Edhe unë bashkë me ju. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Jeni në konvikt apo jeni me qira? Jo, me qira. Me qira. Jeni bërë bashk? Jo. Apo se cila është më vete me qira? Po pra, kam përshtymin që ju bie më kolla nëse bëni 2-3 veta bashkë dhe ndani shpenzime. E keni kaluar gjendjen civile në Tiranë? Apo akoma? Akoma jo. Do mbaroj shkolla dhe do e kuptoni që nuk ka si Tirana. Ndoshta keni kuptuar që tani. Jo. Por, ju më kuptoni më shumë se gjithë tjerët, kur them që qyteti i shërben dhe atyre që ndoshta rezidencën e kanë diku tjetër, do thotë që dhe taksën e pronës e paguajnë diku tjetër, ama përsa kohë që jetojnë Tiranë, konsumojnë këtu, ecin në këto rrugë, hedhin mbetjet në këto qytet, kështu që në njerë Tirana i shërben më shumë njerëzve se çka në gjendjen civile. Po tashi që do na bashkoni dhe ju do bëhet më mirë. Shumë faleminderit, ju uroj shumë sukses. Edhe me krateta. Faleminderit. E sigurisht që do fitojmë, as diskutohet. Bart Spahia, kryetari aktual dhe kandidati për kryetar të bashkisë së Shkodrës, nga koalicioni Bashk Fitojmë zhvilloi takime me biznesin e vogël në Zdrale. Ai mori mbështetjen e tregtarëve për betejën e 14 maj, të cilën e cilësoi të rëndësishme për fatin e bashkive në të gjithë Shqipërinë, duke thënë se fitoria do të nisë nga Shkodra. Bart Spahia, kryetari aktual dhe kandidati për kryetari bashkisë së Shkodrës nga koalicioni Bashk Fitojmë, zhvilloi takime të radhës me biznesin e vogël në lagjën Zdrale të Shkodrës. Ai mori mbështetjen e tregtarëve për betejën e 14 maj, të cilën e cilësoi të rëndësishme për fatin e bashkive në të gjithë Shqipërinë, duke thënë se fitoria do të nisë nga Shkodra. Spahia tha se ndaj Shkodrës ka nisur një persekutim i ri nga pushteti qendror. Ma është një persekutim i ri me forma të reja. I pashëmull. I pashëmull është. Dhe që do t'ja japim përgjigjen me 14 maj. Pa inshallah. Enkili Dalibeja, i kryetari i komanduar i Partisë Demokratike duke folur në qytetin e Kavajës, ka hedhur akuza ndaj Sali Berishës. Alibeja i ka thënë se partia që ai drejton është ndodhur në agresionin e një sulmi verbal dhe fizik, financiar dhe juridik, dhe kjo është vetëm për një arsye, për hallin personal të një individi. Partia Demokratike, ju gjithë, jemi ndodhur në një agresion. Agresion jemi ndodhur. Sulm. Linçim, verbal dhe fizik, financiar dhe juridik.
Dhe gjitha kjo është bërë vetëm për një arsye, për një hall personal, të një individi. Të një individi, i cili kurse si, edhe në aspektin njerëzor, nuk do duhet ta kishte kaluar hallin e vet personal tek kontributit të Partia Demokratike. Ajo që për cilën politikisht është e papranueshme, është fakti që ajo se çfarë ndodhi mbas 3 mars. E pati më të lehtë. Shkoi të bëjë një martesë me Ilir Metu, e t'i shërbej një të majte, e t'i shërbej një socialisti, si Ilir Meta, dhe të kundërvijet nga gjithë demokratëve, ata të cilët e kanë dashur, adhuruar, kontribuar, e kanë mbështetur, ka përfituar maksimalisht. Kjo është një ndarje dhe një vijë e kuqe finale me të. Me të dhe me mënyrën se si e ka konsideruar Partinë Demokratike. Pronë private, pronë në ti. E partije cila pretendohet që lindi me të dhe do duhet të shkojnë varë bashkë me të. Marimën, në 2009, në zgjedhjet 2009, mori 65 mandate. Në 2013, mori 64 mandate. Dhe vetëm prej trafikut që Lëvizja Socialiste për Integrim, Ilir Meta bëri në të kohë, erdhi në qeverisje dhe sot e keni peshqesh. E kanë shqiptarët peshqesh prej Ilir Metës. Komisioni i ankimimeve dhe sankcioneve rrezik kërkesën e koalicionit të bashk fitojnë për regjistrimin e emrit të Sali Berishës si drejtues i koalicionit dhe vendosjen e emrit të tij në fletën e votimit. KAS ka vendosur që në fletën e votimit të vendoset emri i Ilir Metës. KAS me shumicë votash vendosi pranimin e pjesëshëm të kërkesës së Partisë Demokratike sa i përket pasqyrimit të emrit të kryetarëve të partive të udhëheqësve të partive të koalicionit bashk fitojnë në fletën e votimit. Përfaqësuesi i koalicionit Meta Berisha Altin Kazdiaj ka kërkuar që të merren masa për ndryshimin e vendosjes së 6 qendrave të votimit në Tiranë dhe një në Mbulqiz. Në mbledhjen e KQZ-s, sekretari i përgjithshëm tha se ishin vendosur në ambientet e policisë bashkiake, ndaj e cilësojnë të papranueshme dhe kërkojnë të vihet në një tjetër ambient. Ju cilëson faktin që ne autorizojmë ndryshimin e qendrës votimit, ndërkohë që ligj vendsi ligjë të cilin sekretari përgjithshëm duhet ta zbatoj, në 962 që ai vetë saktësoi, në pikën e 4 të tij, në fjalin e dytë, thotë vendodhja e qendrës së votimit nuk mund të ndryshoj në 40 ditët e fundit para datës së zgjedhjeve, përveç rasteve kur, për shkak të forcave madhore, ndryshimi autorizohet nga KQZ-ja. A mund na thotë sekretari përgjithshëm se cila ka qenë forca madhore që ka autorizuar kryetari i bashkisë Mini Njesin dhe kryetari i bashkisë Tiranë këtë raste, kryetari i bashkisë Bulqiz, cila ka qenë forca madhore për ndryshimin e këtyre qendrave të votimit, ndërkohë që ligji elektoral nuk e garanton këtë të drejtë në 40 ditë përpara zgjedhjeve. Sa ditë përpara zgjedhjeve jemi? O, kemi në një informacion të detajuar në lidhje me këtë kërkesë nësi KQZ? Provendimi është dërguar te partitë politike për vendim, nuk ka kryer asnjë përgjigje, megjithatë u mund të përgjigjet në kërkesës së përfaqësuesit të partisë. Partia ka të drejtat këtu të po. Edhe çfarë kanë si ndëshkim që gabim ministri nuk e di pa kujdesi, administratori i njësisë administrative numër 9 Tiranë i ka vendosur qendrën e votimit në policinë bashkiake, në ambientin e policisë bashkiake. Kjo është e papranueshme dhe administratori i QZ-s e ka prai ka orientuar që të hiqen nga kjo, nga ambienti i policisë bashkake dhe të vendosen në një ambient tjetër në shkollë. Domethënë, kur i ka caktuar në fillim, i ka caktuar në ambientet e policisë bashkake. Po, tani është pakujdesi ose gabim, por është papranueshme për administratorin. Dhe kush e ka konstatuar që këto qendra të votimit janë vendosur në ambientet e policisë bashkake? KZZ-ja që ka vajtur dhe administratori i KQZ-s, inspektori. Nga verifikimet që kemi bërë ne, ka rezultuar. Dhe ne ja kemi vënë në dije. E kemi vënë në dijeni atë që këto që në votimi ke caktuar këto. Nuk mund të po. Çfarë shpjegimi ka dhënë për këtë? Është pa kujdesi, që dashë nuk besoj se ka gjë. Jo, besoj pa kujdesi. Apo një arsye tjetër. Nuk e ka patur. Se këtë duhet kërkon dhe përfaqësuesi. Po, përfaqësuesi i koalicionit. Po, faleminderit për shpjegimin, një shpjegim alogjik që një përfaqësues që paguhet në taksat e qytetarëve nuk ditë kërkasë se ku duhet vënë një qendër votimi. Dhe vë ka për para një institucioni publik, si që është policia bashkjake, si ka mundësi që 4 të pakten ose 6 nga sa shof që vëtë
që kërkohet ndryshimi që nga vënë në policinë bashkiake. Ministri i Ekonomisë Delina Ibrahima i ka njoftuar vendimin e qeverisë për rritjen e pagave të punojësve të mbështetës të administratës. E pyetur se ku po i marrin parat për rritjen e pagave, ministri i Ekonomisë tha se fondet janë parashikuar të mblidhen nga rritja e të ardhurave dhe nga riallokimet e brendshme. Sipas asaj synimi është ulet borxhi dhe deficiti. Në kuadër të reformës së madhe të pagave që ka ndërmarrë qeveria shqiptare, miratuam një projekt ligj të rëndësishëm dhe disa vendime të Këshillit të Ministrave. Projekt ligj në fjalë në fakt është anoncuar kohë më parë, konkretisht është projekt ligji për kompetencat për caktimin e pagave, trajtimeve të tjera financiare dhe përfitimeve të punësuarve në institucionet e administratës publike, si dhe të pagës bazë minimale në shkallë vendi. Ky projekt ligj i hap rrugën disa kompetencave të qeverisë për të përcaktuar disa kategori pagash, janë diskutuar dhe më parë, të cilat do të marrin disa bonuse speciale. Dhe në kuadër të reformës rritjes së pagave dhe të rritjes eficiencës së administratës publike, ne kemi menduar që pozicionet caktuara duhet të jenë konkurruese me tregun. Dhe këtu e kam fjalën për pozicione të cilat mirë paguhen, jo vetëm në vend, po dhe jashtë vendit, si për shembull sektori IT-s, apo sektorë të tjerë të lidhur me sigurinë kibernetike, por dhe sektorë të cilët kemi hasur mungesa si në pozicione të ndryshme, për shembull në sektorin e bujqësisë, ku duhen ekspertë të cilët mirë paguhen qoftë në vend dhe qoftë jashtë. Megjithatë, në vijim të tash ligjeve dhe reformave që po bëjmë në përritjen e pagave, ne sot kemi filluar dhe kemi miratuar disa projekt vendime që lidhen me rritjen e pagave dhe me hapin e parë të rritjes për sektorin shëndetësor, për sektorin arsimor, por dhe për sektorin e sigurisë, konkretisht për policinë e burgjeve, për policinë e shtetit, për gardën e Republikës, por dhe për zjarfiksit. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka reaguar për pasojat që mund të sjellë për shqiptarët vendimi i qeverisë për rritjen e pagave me anën e një postimi në Facebook. Ajo shkruan se rrezikon që ekonomia të futet edhe më shumë në spiralen e një krize inflacioni. Tabaku shkruan ndër të tjera se rritja e pagave kjo do të varfëronte shqiptarët dhe do të pasuronte vetëm pakicën e cila punon në qeveri. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka reaguar për pasojat që mund të sjellë për shqiptarët vendimi i qeverisë për rritjen e pagave. Me anën e një postimi në Facebook, Tabaku u shkruan se situata është problematike dhe rrezikon që ekonomia të futet edhe më shumë në spiralen e një krize inflacioni. Sipas saj, kjo do të varfëronte shqiptarët dhe do pasuronte vetëm pakicën për të cilën punon kjo qeveri. Në postimin e plot, Tabaku shkruan: "Kush do ta paguaj faturën?" Natyrisht, shqiptarët ditën e sotme e qeveria lajmëroi se do të rrisë pagat për sektorin publik. Një nismë shumë e vonuar, duke patur parasysh se konkurenca e sektorit publik ka qenë e ulët në lidhje me pagat, madje nën këtë qeveri, për herë të parë në vite kemi patur dhe rënje të pagës reale. Dëshmi se si të gjitha reformat e ndërmarra nga viti 2013 e këndej, kanë rezultuar një fluskë sapuni, pasi sot në kohë të vështira duhet të tregonim rezistencën ndërsa tregojmë dobësim dhe dështim. Pra rritja e pagave mund të ishte kryer kohë më parë për reformat e kësaj qeverie. Nuk kanë pasur synim forcimin e administratës, por kurjen e saj dhe dobësimin e saj. Sot gjithsesi ministria e financave deklaroi se rritja e pagave do të vijë nga rritja e të ardhurave. Struktura e të ardhurave në vendin tonë ka barrën më të madhe fiskale te grumbullimi i TVSH-s që ka filluar të bjerë si pasojë e uljes së konsumit. Ky i fundit përmes reaksionit zinxhir ka nisur të bjerë si pasojë rritjes së çmimeve të inflacionit socialist. Shqipëria renditet e fundit në rajon për pagën minimale dhe mesatare për të ardhurat për frym e për shumë tregues të tjerë. Nga ana tjetër, inflacioni bazë është më i lartë në rajon e gjasat janë që kjo do të vazhdojë. Ndërkohë që ka patur dhe rritje në taksat në sektorin privat, ku profesionistët sot do të paguajnë deri në 23%, rritja e pagës minimale do sjellë rritjen e pagesës së sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Në të gjitha rastet, situata është shumë problematike dhe ekonomia rrezikon të futet edhe më shumë në spiralen e një krize inflacioni që varfëron shqiptarët dhe rrit edhe më shumë çmimet. Një krizë që është në agimin e saj dhe që po varfëron Shqipërinë për të pasuruar vetëm pakicën për të cilën punon kjo qeveri. Fatura reale e pagave është akoma e paqartë, ashtu si dhe burimet që do të mbulojnë nga buxheti. Pushtetit vendori është thënë që duhet të rrisë pagat pa i rritur transfertën në kushtet kur të paktën
11 bashki janë me të dhëna financiare në falimentim, e të tjera kanë rritur stafin në përmasa të menaxhueshme si Tirana. A mundet një herë të vetme të fokusohemi te reformat reale që ndihmojnë tregun, rrisin konkurencën, mbajnë profesionistët në Shqipëri dhe mendojmë më afatgjatë, jo për sot. Eksportet kanë shënuar një rënje të ndjeshme në muajin mars duke reflektuar efektin që ka dhënë ulja e çmimeve në shitjen e dy grupeve kryesore, ato të mineraleve dhe lëndëve djegëse dhe materialeve të ndërtimit dhe metaleve. Sipas një raporti të Instat, në muajin mars të këtij viti eksportet e mallrave do të ulen me 11.7% në krahasim në mars të vitit 2022. Eksportet kanë shënuar rënje të ndjeshme në muajin mars të këtij viti duke reflektuar efektin që ka dhënë ulja e çmimeve në shitjet e dy grupeve kryesore, ato të mineraleve, lëndëve djegëse dhe materialeve të ndërtimit dhe metaleve. Në stagnacion është edhe industria e tekstileve dhe e këpucëve, që është edhe eksportuesi më i madh në vend. Instat për i të ditur se në muajin mars të vitit 2023, eksportet e mallrave arritën vlerën 42 miliard lekë, duke ulur me minus 11.7%. Në krasim me të njëjtën periud të një viti më parë. Tendenca negative vjen pasi në shkurt eksportet ishin zjeruar me vetëm 2.8%. Ritmet e eksporteve në vlerë janë ngadarësuar ndjeshëm në krasim me janarin, kur shitjet jashtë vendit u zjeruan me 20.2% me bazë vjetore. Si rjedhoi në këtë tremujor, eksportet e mallrave arritën vlerën 123 miliard lekë, duke u rritur me 2.1%. Ndryshe nga viti i kaluar, kur të gjitha grupet po riteshin me ritme të shpejta në vlerë, për shkak të rikuperimit pas pandemisë ashtu dhe të çmimeve të larta, këtë vit grupet më të mëdha po shfaqin e curi të dobta, ndërsa po mbajnë ritmin produktet bujqësore dhe industria automotive. Gjatë muajit mars 2023, në uljen e eksporteve prej 11.7% kanë ndikuar grupet materiale ndërtimi dhe metale me minus 8.6%. Minerale lëndë djegëse, energji elektrike me minus 4.8% dhe produkte kimike dhe plastike me minus 0.6%. Dërsa pozitivisht kanë ndikuar grupet ushqime, pije, duhan me plus 1.6%, makineri, pajisje dhe pjesë këmbimi me plus 0.8% dhe tekstile dhe këpucë me plus 0.2%. Sipas raportit të Instat, eksportet gjatë këtij tremujori janë rritur me 2.1% krahasuar me një vit më parë. Grupet që kanë ndikuar pozitivisht në rritjen vjetore të eksporteve janë makineri, pajisje dhe pjesë këmbimi me plus 1.6%, tekstile dhe këpucë me plus 1.5% dhe ushqime, pije, duhan me plus 1.5%. Ndërsa negativisht kanë ndikuar grupet materiale ndërtimi dhe metale me minus 3.1% dhe produkte kimike dhe plastike me minus 0.8%. Dy vëllezër në Tiranë kanë marrë peng dhe kanë dhënuar një biznesmen në fushën e ndërtimit me pretendimin se u ka 25.000 euro borxh. Përpasoj është arrestuar 35-vjeçari Alban Bejo, ndërsa në kërkim është shpallur vëllai i tij Fatmir Bejo, 28 vjeç. Dy vëllezërit në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë ndjekur 47-vjeçarin Gjergj Fela, i cili ndodhej në parkingun e një lokali në Tiranë, ku më pas kanë marrë me forcë në makinën e tyre dhe kanë dhunuar atë për 2 orë. Dy vëllezër me emrin Alban dhe Fatmir Bejo kanë marrë peng një person nga parkingu i një lokali në rrugën Besimalla në kombinat, duke futur me forcë në automjet. Policia bën me dije se ata e kanë kërcënuar dhe më pas e kanë dhunuar 47-vjeçarin Gjergj Fela me pretendimin se ai u kishte borxh një shumë parash. Tashmë është vënë pranga njëri nga vëllezërit Alban Bejo, ndërkohë që po vjen puna për kapjen e vllajit tjetër. Ndërkohë materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme procedurale. Në njoftimin e plotë të policisë shkruhet: "I hoqën liri një shtetasi e kanosën dhe e dhunuan atë për të dhënë një shumë parash." Falë reagimit të menjëhershëm të policisë, u vu në pranga 35-vjeçari dhe u shpall në kërkim vëllai i tij. Shërbimet e komisariatit të policisë numër 6 menjëherë pas njoftimit se një shtetas ishte marrë me forcë nga dy shtetas të tjerë nga vend parkimi një lokali në kombinat, kanë organizuar punë për identifikimin dhe kapjen e autorëve, si dhe për zbardhjen e plotë të këtij rasti. Si rezultat i reagimit të menjëhershëm dhe profesional të shërbimeve të policisë, u identifikuan dy autorët e dyshuar, u kapë dhe u vu në pranga njëri prej tyre, shtetasi AB, 35 vjeç, si dhe u shpall në kërkim bashkautori i dyshuar, vëllai i 35 vjeçarit, shtetasi FB, 28 vjeç, të dy banues në Tiranë. Nga veprimet hetimore dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin
Mbrëmjen e djeshme kanë marrë me forcë me automjet nga vend parkimi një lokali. Shtetasin GF, 47 vjeç, e kanë kanosur dhe e kanë dhunuar atë me pretendimin se 47 vjeçari u kishte borxhë një shumë parash. Vion puna për kapjen e shtetasit FB, dërsa materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme. Drejtori i një shkolle 9-vjeçare në Shkodër ka rënë pranga pasi lëshonte false dëftesa me shumën prej 3200 eurosh duke përdorur vulën e falsifikuar të një shkolle të mesme. Në pranga rënë Gjovalin Kodra dhe bashkëpunëtorit i 64-vjeçar Gjin Fusha. Dy persona janë vënë në prangat e policisë pasi akuzohen se lëshonin diploma false në këmbim të 3200 eurove. Sipas policisë, njëri prej tyre ishte drejtori shkollës 9-vjeçare në fshatin Hot i Ri, i cili përdorte vulën false për të lëshuar diploma. Ndërsa bashkëpunëtori i tij bënte rolin e shitësit, materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme. Në njoftimin e plotë të policisë së Shkodrës shkruhet: "Operacioni rezultati një hetimi proaktiv të kryer nga strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës në bashkëpunim me forcën e posaçme operacionale të policisë së shtetit dhe me prokurorinë e Shkodrës. Lëshonte dëftesa false kundrejt shumës 3200 euro, duke përdorur vulën e falsifikuar të një shkolle të mesme. Arrestohet në flagrancë 54-vjeçari, aktualisht drejtori shkollës 9-vjeçare në fshatin Hot i Ri. Në pranga edhe një shtetas tjetër, bashkëpunëtori 54-vjeçarit, pasi u kap në tentativë për të shitur dëftesën false. U sekuestruar 26 dokumente shkollore të paplotësuara, por të pajisura me vulën e shkollës së mesme, vula e shkollës 9-vjeçare, 5 USB, një celular dhe shumë parash të përfituara nga kjo veprimtari kriminale. Strukturat operacionale të drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës në bashkëpunim me forcën e posaçme operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit si rezultat të një hetimi proaktiv të kryer në bashkëpunim me prokurorinë e Shkodrës kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar dëftesa, si rezultati të cilit u arrestuan në flagrancë shtetasit GK, 54 vjeç, banues në Shkodër, me detyrë drejtori shkollës 9-vjeçare në fshatin Hot i Ri për veprat penale, shpërdorimi detyrës, falsifikimi dokumenteve dhe pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Gjithashtu edhe shtetasi GF, 66 vjeç, banues në Shkodër për veprën penale, falsifikimi dokumenteve, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale dhe ushtrimi ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë në funksionet publike. Vjojnë veprimet hetimore për të identifikuar dhe nxjerrë përpara përgjegjësisë penale shtetasit e tjerë që mund të jenë të implikuar në këtë rast. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme. Policia e Vlorës ka vënë pranga dy persona se dhe ka shpallur në kërkim një të tretë, pasi këta të fundit vodhën bishuteri me vlerë rreth 150.000 euro në një banesë. Sipas Bluve, në pranga ka rënë Sotiraq Golemaj dhe Ylli Gera, ndërsa është shpallur në kërkim Luan Hoxha. Sakaj që janë sekuestruar bishuteri me vlerë rreth 150.000 euro, dy automjetet të përdorura për të kryer vjedhjen dhe 5 celularë. Policia e Vlorës ka vënë pranga dy persona si dhe ka shpallur në kërkim një të tretë pasi këta të fundit kanë vjedhur bijuteri me vlerën rreth 150.000 euro në një banesë. Sipas uniformave blu, në pranga ka rënë Sotiraq Golemaj dhe Ylli Gera, ndërsa shpallur në kërkim Luan Hoxha. Sa ka që janë sekuestruar bijuteri me vlerë rreth 150.000 euro, dy automjetet e përdorura për të kryer vjedhjen dhe 5 celularë. Shërbimet e komisariatit të policisë së Vlorës si rezultati një hetimi të thelluar proaktiv të kryer për disa javë në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Vlorë për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë ligjor të një vjedhje të kryer në një banesë në qytetin e Vlorës në datën 21 mars 2023, si dhe për vënjen në pranga të autorëve të saj, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Storm 4. Si rezultati këtij operacioni u kapën dhe u vunë pranga shtetasit SG 44 vjeç dhe YG 38 vjeç, të dy banues në Vlorë, si dhe u shpall në kërkim shtetasi LH 30 vjeç, banues po në Vlorë, për veprën penale, vjedhja e kryer në bashkëpunim. Nga veprimet hetimore rezultoi se këta shtetas, duke vepruar në formën e grupit, janë autor të dyshuar të vjedhjes së disa sendeve bijuteri floriri me vlerën rreth 150.000 euro në një banesë në qytetin e Vlorës. Vjedhje e kryer në datën 21 mars 2023. Gjithashtu nga veprimet hetimore dyshohet se këta shtetas janë autorë edhe të vjedhjeve të tjera të sendeve me vlerë në banesa që më pas janë shitur prej tyre.
Vion puna për zbardhjen dhe dokumentimin e vjedhjeve të tjera që mund të jenë kryer nga këta shtetas, si dhe përkapjen e shtetasit LH. Bijuterit e vjedhura, dy automjetet që dyshohen se janë përdorur për të kryer vjedhjen dhe 5 celular, janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Vlorë për veprimet më tejshme procedurale. Të nderuar televizionistë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë më në takofshim.